Dhe tjera, vasho, vasho njerë. A vasho, vasho, po pritër, prit, kush... Zito njerë, jo. Tu jemi. Gzuar. Gzuar. Se po nga shion kjo, kush nga shion, gjithmonë e kam pi, un du me, sot po më shion kjo. Unë du me, bëdyshimi? Pa. Po qa fletmi, ne bëdyshpim, ajë gëzuar i e gjithë. Bëm një gjënëve, bëm një këshu si tip nisme bashkë. Ha. Ti promovojmë nismën, dhuro atë që ngelet në pjatë. Që do të thotë, shumë e bukur. Të gjithë njerëzit, ka shumë njerëz që hanë restorant, për shumë, ose hanë, njerë për shumë, njabë mund të hanë, njerë në muaj, që si ka, ose edhe aty ku janë për shumë, në përshpite tyre, shpesh ngell shumë, ngell qereku, ngell gjysma, ngellore, ngell. Ajo që ngellet, mos ja jep një prap kamaririt mbrapsht, mos ja jep një prap, mos e hidhni, sepse ajo shko në plera, hidhet në plera. Thuaj kamaririt, ma fut në një qese, në një pjat, në një nga këto enet aluminit, e merë me vete, për shumë, që se janë 4 veta, dhe ngelin 4 gjera, bëjt një pjat shumë e mirë për dikë, dhe... Hesh një vak. Lypsit më të parë që të takosh, të varfrit më të parë që e shefni për këto vëndet që ne hedhin plerat, ja jep dhe aji do të vetëm do të bekoj. Që që letë që e të kjo nisma, mamaci, Riselda, po... Nuk do t'ale me kaqë, nuk do t'ale me kaqë. Unë do rrinë kontakt me ty dhe për çdo pamirësi që ti do bësh do më kontaktosh dhe unë do t'a shpërndaj targetet e mija. Pa tjetër. Që ti themi këtyre njerëzve që ti nuk... Ti... Erdi koha tani, erdi koha dhe këto koha do t'a ndaj me Ermalin. Ja, shife, dhe... shife! Lajt. Në regull, ti... A mund të flasim për një gjë intime, dënë intime? Ta shofi mjerë, më të pytje intime. Nuk quet intime, quet... Private. Private, po është publike, nuk është aqë private. Është bashkëshorshi jotë. Bashkëshorshi jotë. Bashkëshorshi jotë. Morë dhe goja, kështë ditë që pytje të jetë, o zotë, ama. Po jemi jotë, mojë, nuk është ne i pytje aqë e modhe. Po, ta shi, duhet të themi këtë gjithë e kanë Si shkon me bashkëshortin? Ne jemi një qifë shumë i lumëtur. Oke. Po, jemi shumë... A se vjen dyshim se... Shkojnë shumë mirë neve... Kjo duket! Kjo duket! Neve, përveç se jemi të lumëtur, përveç se jemi bashkëshort, ne jemi shokë shumë të mirë. Oke. A unë besoj, ta shikot po aludoj, që aji është me i lumëtur se ty. Jo. Lumëturia është reciproke. Në momentin që do ishte vetëm nga një, nuk do zjaste ka shumë. Po shikot është i, se aji dhe është i ka një nuset të re. Po, nuk ka problema, jo. Dashuria e i... Balerin, tërhejtëse, bla bla bla. Po, da i dini është gjitha i mashko. Ue, si ishte kjo, Riselda. Kjo ishte, është që unë s'kam që atë themë afsajt, por... Po e them atë që nisa të them, që nuk është, me sa duket, nuk është problem diferenca prej 30 vjetësh, mes jush. Absolutisht, ja. Kur ka mirë kuptim, se dashurinës po e them më, se dijet, po kur ka mirë kuptim, dhe gjelozia është në ato gradat e veta, duhet them, pa e te kaluar se fillon e bezdis tjetrin, pastaj, çdo gjë shkon për mrekulli. Unë nuk i quaj farë, unë kam arruar ato vitet, i kam arruar, sincerisht. Okej. Kështu që nuk më kam përbërë fare problem vitet, asë nuk e mendoj fare atë pjesë. Shumë mirë. Ku djali? Kujti në gjanë, djali, kujti në gjanë? Djali është një djali shumë i shkëllqyër, jo se është djalim, po Brahimi është një qënë shumë i digjushëm, i zgjuar, i qetë. Ka marrë nga të dy, do të bëni artist apo businessman? Unë mundohem që t'i japë gjdo gjë dhe nga arti, dhe nga sporti, por aji në fund zjedh vetë. Unë dërë tani e shikoj që nuk ka lidhje me artin, që që dhe pse e merë se disiplin nuk është keqë, të ketë kulturë për vetën e vetë, është i regjistruar dhe në piano, bëndë dhe...